Të ndërruar të rishikues, përshëndetje, ju uroj mirëseardhje në minutat e emisioni Dyra. Ne takohemi si çdo të martë në orën 21 të mbrëmjes për të sjellë tek ju personazhe dhe figura të shquara të qytetit të Durrësit, kontribues në sfera të caktuara, gjithashtu edhe vlera të këtij qyteti, vlera intelektuale. Ashtu do të bëjmë edhe mbrëmjen e sotme, pasi do të bashkëbisedojmë me një mjek të vjetër, jo në mosh, por në profesion. Ai është 47 vjet mjek stomatolog këtu në qytetin e Durrësit, ka një copë zgjete për të na rrëfyer po ashtu edhe profesionale. Përshëndetje zoti Vangjel Zoja Aleksi, është mjek stomatolog, ne si të kemi në studio. Faleminderit për ftesën. Respekt për televizorin tuaj. Shumë faleminderit. Pra, të nderuar rishikues, me zotin Vangjel Zoi Aleksi, i cili është mjek stomatolog i qytetit të Durrësit, do të ndajmë disa momente bashkëbisedimi për emisionin Dyra ekskluzivisht. Për të gjithë rishikuesit që na ndjekin, sigurisht edhe për kuriozitetin tim, kush është zoti Vangjel Zoi Aleksi? Unë kam lindur në qytetin e Durrësit 5 mars 1942. Jam qytetar i lindur i Durrësit. Dhe kam mund të them dhe edukimi im apo sjellja ime në jetë, raportet me njerëzit bazohet pikërisht në kulturën e këtij qyteti të lashtë, qytetit historik, qytetit të Durrësit, që ka një traditë veçantë krahasim me gjithë qytetet e tjera. Kam vi nga një familje, baba im tregtar ka qenë para së 39-s, ka qenë tregtar me shumicë dhe me pakicë, ka qenë pronar një taverne, para vitet e 39, edhe kjo të shkimi personale, dhe në rrethin ton familjar, jemi, mund të themi, jemi të gjithë me nivellet të lartë, intelektual, shkole, arsimore, dhe gjithë me shkollë të lartë. Unë kam lindur këtu, thash, edhe kam bërë shkollën fillore ke Dalip Tabaku, vjetër, ke ishte në Andori më tej, dhe 6 shtatori shkollën e mesme. 6 shtatori ka qenë e vetëmi shkollë në të kohë. Kemi marru gjimnazin 1959. Kemi qenë maturan të vetëm të qytetit Durrësit në atë vit, se ma vonë dollën ke gjimnazit tjetër, që u nëzorën maturan të tjerë. Dhe në përgjësi në atë kohë, me thamë drejtën, shkoshin edhe me në shkollë të lartë, shkoshin dhe edhe biografit nuk shifishin me shumë mëllësi. Dijen që edhe fëmi të rektarës, fëmi e shumë kanë shku në universitet në atë kohë, i ke edhe sot e se dite me shkollë të lartë. Se ishë nevojët e Shqipërisë për të maruar gjimnazistë, dhe të marrësh universitetet për të shërbërë ekonomisë e një shka, e të kuptohet. Në atë e kohë gjimnazë kemi kujtime shumë të mira, umlodhëm me 10 gusht të vitit që kaloi, edhe në bas 54 vjetës umlodhëm me shokë në shokë dhe ka një nostalgji, ka një nostalgji dhe një knasi të veçantë, kur gjithë janë me shkollë të lartë, pjesë më e madhe, edhe kujtoj një historinë ata saj kohë. Po, edhe ne kemi transmituar në fakt. Që lidhen, po e keni transmituar një kronikë të saj në një emision special, duhet thënë me ato që ka ai brez, po, me muzikën sidomos që ka qenë edhe shumë e avancuar, edhe me kinematë, me artistat, me këtë botën, dhe me botën sportive kemi qenë jashtëzakonisht të azhurnuar. Mund të them që unë, bashkëshorë të mi, jemi edhe kampion kombëtar në të rinjt e qytetit Durrësit. Vitit 58, kampionatin kombëtar që është bërë në shkodër atletik. Atletik, po. Unë jam kampion kombëtar në 110 pengesa, në vitin 1958 në shkodër. Po, kështu kemi dalë kampion me, përveçish me stafet 4-100, ka qenë Luigi Aleksi, që në gjajtim, Artur Zakariani, Agapi Sako dhe unë, në stafet. Dhe me thënë ka qenë një pasion shumë madhë. Kemi luetur pasaj me gjithë sport e tjera, kam respekt shumë të madhë për Ramazan Njallën, që ka qenë trenjeri im i voleybollit, se nga të tika të kam luet me trenjit e Durrësit, kam përfaqësuar trenjit e Durrësit. Kjo ka qenë bota asaj kohë, sporti, që tashti është ka njëftoje brezëri në këtë drejtim.
ka një mos përqafim dhe themi dhe mos angazhim të këtyre disiplinave sportive? Nuk, sidomos gjimnazet në atë kohë mereshin volleyball dhe basketball, nuk atletik, nuk mereshin... Po. Tash i ka të tjera tendenca. Ndërkohë, kur erdhi diplomimi juaj, le të themi si mjek stomatolog, pasi nuk e di, ka qenë pasion që në fillim mjekësia për ju, apo kishit dëshira të tjera, por erdhi si forcë zakonit? Po, atëherë ka qenë një praktik e tillë, kur marroshe gjimnazin, kërkoshe tre degë, edhe zgjidhesh një degë nga organit kompetentit për shtetit, lokale, ajo dhe të dilte, e kishe kërkuar si kishe kërkuar, unë faktikisht nuk kanë kërkuar për asë mjekësi, jo se jo, asë mjekësi, asë stomatologi. Ajo dhe që kemi qenë viti pari i stomatologi që sa ishe programuar në atë kohë, edhe kur kemi, unë kam kërku dhe këtë tjera, kishe tjera preferenca. Cilat ishin dhe këtë? Unë me që kishe punër disa muaj në kantier detar, si disinjator, kisha pasion dhe vizetimin teknik shumë, kam përnu me Ganis Majlatin, që ishe inxinjer konstruktor i anive dhe kanterit detar, i studiuar, i diplomuar ja shtetit, edhe shkestar, tamam për konstruksionin anive. Edhe unë ishe vetë në disinjator që dimosha atë në vizetimin teknike. Njën ka degët që ju si apë të ishte kjo? Njën ka degët që ishe inxinjer në atë kohë. Inxinjer navale, tjetë inxinjer ndërtimi, pase kërkeset tjetë ka qenë histori geografi. Po pëse histori geografi? Kishe pasion të madhë për histori geografi që e arruj edhe sot, e se dite, dhe sot e arruj atë pasion. Po si erdi më pas që juve u profilizuat pikërisht si stomatolog? Në kjo praktik, punë që nuk e preferojshin stomatologjinë atë kohë, unë mund të them një figurë shumë të madhë që e njofin gjithë shqiptarët, që edhe i ka qenë për stomatologi, se një fëshin që me trinjët e volleyballit, a i ka qenë krenar tartari, kreshnik tërtari, kreshnik tërtari, ashtë i famshmi i tërnjëri që është hylli, mund të temë që si lojtar, dhe suksesin në dretimin ekipit e femrave të Dinamos e tjerë, kamerit e tjerë zakonshme. A i ka qenë për stomatologi i këneve, bashkë me mu, edhe hiku, zdojnë të përdojnë sotë, hiku në fisultur, atje ku e djenë të vetën ma kontribus edhe shëllqeo. Një rrasë, dhe thamë, që shiste aje pretendime kërkesa për stomatologiku që shua në ato vite. Kure mbaruat si degë studimë? Ka mbaruar në vitin 1966 edhe kam fillu direkt në qytetin e Durrësit me punë, kam marrë të këtu dhe në atë kohë 4 mjek ishin këtu. Nuk ishte, gjithë qyteti kishte 4 mjek, ishin dhe ndimës mjek që më lëshin shërbimin stomatologik. Drejtor ka qenë Asan Jero, i diplomuar në Francë, njëri shumë i pregatitur nga personale, shumë i pregatitur nga personale, edhe me kulturë të jashtë zakonës të kulturë, edhe i trajtuar me disa erë këshu jo, edhe me burgë, në dyre në burgjë në ato kohë. Po, po. Fati soli që një vit masë kanë fillu punën, Asan Jero në futin në burgë, e fëdhën burë, dhe unë kanë zërësu atë si vend pune, që ishte një pun, një voluminosë, gjyqëti i durë, e jashtë zakonshme, mund të themi. Po flasim për shërbimin stomatologik gjyqë shtetror, klinikën shtetror, e? Po tjetër, shtetror flitet gjithmonë, s'ka pas shërbim privat, që nga 24 e këti, s'ka pas. Keni qenë 4 mjekë, thë aty, apo jo? Po, po, dhe mjekët matë vjetër ishin, do më thanë, Aki Blaca, me pirë qërimin të dy të diplomuar në Bulgari, Enver Kotori, por sa erdi nga Kuksi dhe ka gjysme në Universitetet Bërri dhe në Gjermani, u diplomu këtu, edhe Fiqiri Derialisi, këta ishe grupi i mjekve të filestar, edhe unë bashkë me këta, unë bashkova bashkë këta dhe kemi kryer gjithë shërbimet, me dëvosmëri, me përkushtim, me ato kushte, shumë minimale që kishin shërbimi stomatologi në atë kohë. Si organizoj koha dhe ku ishin në mangësit në kushte që dhe thonë ju? Tashi, nuk e konceptohen të këtë brezëri, se si ka qenë strukturuar, vetë shërbimi në shkallë komtare dhe
edhe në bazë të institucioneve. Në shkallë kombëtare ishte, domethënë kishte drejtori, çdo qytet kryesor kishte drejtorin e vet dhe mbulonte rrethin. Klinika dentare e Durrësit, stomatologjia e Durrësit mbulonte të gjithë rrethet e Durrësit për anën personale. Anën e emërimeve varet nga tjetër kush, apo shtetet lokale etj. Kështu që çdo problem që krijohet në gjithë rrethin, ana personale zgjidhet klinika qendrore e Durrësit. Kjo që puna që bëhesh në gjithë rreth do zgjidhesh punën më të vështirë këtu vishin do zgjidhesh në qytetin e Durrësit. Dhe ishte nda në reparte. Reparti i profilaksisë, që quhet dhe sot reparti i sanacionit, thuash atëherë, domethënë i fëmijëve, nxënës të shkollave që ekziston dhe sot, po ai lloj shërbimi, po ka tipare tjera, jo si atëherë. Se atëherë nëse çdo shkollë kishte klinikën e vet, pranë nxënësit dhe bëhej shpjegim, tash nuk ekziston më ajo shtrirje në hapësirë e shërbimit stomatologjik. Tash është përqendruar shërbimi stomatologjik në klinika qendrore, edhe është centralizuar shërbimi. Ky është, se ky është baza e shërbimit, ky është perspektiva e të ardhmes të stomatologjisë, domethënë profilaksia ke fëmijët. Kjo ishte sanacioni, kjo ishte reparin e terapisë, domethënë të mbushjeve, reparin që ishte doktor Pirashev, kishe repartin ortopedisë, protezave, kishe edhe repartin kirurgjisë. Këto janë repartin që funksionoshin. Unë kam punuar në repartin e kirurgjisë, që në fillim, thash, duke zërësu asa një herën atë e vend pune. Edhe gjithë problemet kirurgjikale që janë bërë aty, kemi zgjidhur. Unë, bashkë me kolegun tim Enver Kotorin që ka kohë që ka vdekur. Ndërkohë dilni edhe jashtë qytetit të Durrësit, le të themi edhe në fshatra, komuna të tjera të rrethit. Po, ne mulojmë gjithë qytetin e Durrësit. Gjithë qytetin e Durrësit dhe kontrollet që bësh në gjithë fshatrat, duke filluar jo fshatra, po dhe Kavajën, Shiakun i kontrollonte po qendra e Durrësit, ana personale. Keni mbritur klinika të tjera, le të themi kështu, më mbrapa në ndonjë kohë. Mas 3 vjet e gjys, mas 3 vjet e gjys punë në kirurgji në Durrësit, unë merresh iniciativat atëherë me shkumë ndihmë në fshat, edhe bësh mbledhje kolektivi ku shkon fshat dhe gjithë thoshin po fshat dhe dëshkonte. Unë me që isha beqar atëherë, unë takon dhe shkojsha. Dhe kam shku në Manz, kam ngrit klinikën e parë stomatologjike në Manz, ishte Miniera Manzës dhe Kooperativa Bashkuar e Manzit të formuara dhe doshin kuadra. Edhe unë kam shku, kam ngrit klinikën dentare për të parë, bashkë me doktor Oresinjari, ai mjek i përgjithshëm si mjek të zonës. Ne jemi dy mjekët e parë të zonës Manzës, Kooperativa Bashkuar, që përfshinë si territor dhe Minierën e Manzës. Dhe pastaj prej atje, kërët një viti, dola ke Sukthi, ke klinika e Sukthit, si këshu u kryu një bështetë se s'kishi ku shkonë të atje, edhe kam një dhe atje dhe marova dhe afërsisht Manz, gati 3 vjetë dhe u këthe përsërin në Durrës. Kualifikime ndërko, keni bërë në atë ko? Po, në atë ko nuk ka pas specializime si është... Si që sot. Ta shti, ka tjetër shtatë zhvidim i shdo gjë, ka shkenca ka jetë shumë për para, dhe organizimi ka jetë shumë për para, mund të themi. Po, atëre kishe kualifikime. Kualifikime, edhe unë kam bërë 1.070 në kualifikime për kirurgji në Tiranë. Jam i pari që kam bërë kualifikime. Në Tiranë dhe jam marrë gjithmonë me kirurgjinë e qytetit Durrës ke klinika e vjetër që ka qenë aty ke kinema Iliria. Pastaj kam bërë një kualifikim përsëri tjetër për kirurgji për mjek që kishin 20 vjet në këtë profil me qëllim që të njihet e drejtë ushtrinë të quhesh kirurg. Kam bërë një 16 orë tjetër në vitin 1979 dhe ishim gjithë drejtë gjithë kirurgët e tjerë, domethënë. Ma vonë janë brezi ri që ka ardhur, ka kualifikime, specializime, mënyra tjera, kemi të shi aktualisht, kemi të kualifikuar si kirurg, kemi doktor Kaplan Manqen, Florin Blacen, Quni Aki Blacës, janë të kualifikuar. Të tjerë nuk ka të kualifikuar për kirurgjinë dorës. A mund të kujtoni atë periudhë kur keni punuar sigurisht në klinikën shtetërore, mangësitë që keni patur në kushte, në mjete, në gjithçka?
nuk mund të krahasosh fare atë periudhë me këtë që është ashtu. E vërteta është që në atë rrethim imperialist revizionist ose edhe në fund fare rrethimi shumë koncentrik, thosh dorë teoria fundi fare, nuk ishte, domethënë, bazë materiale të nevojshme. Siguroheshin shumë pak materiale dhe aparaturat ishin, nuk, këj brezi nuk koncepton se me qa punojshim ne, si punojshim neve. Ta. Duke fillu që baza është, dhe më thëmë, poltronet, që fillu na erën dhe nga Kina atëre, po, poltronet, aparatura, turbina nuk ekzistoshin fare njërë, turbinat, edhe, apo, dhe më thëmë, shiringa, doreza, apo këto seritetit materialit që përdoren, normalisht është i kështë do mjek, i ka ashtu, nuk ekzistoshin këto. Edhe ka pas dhe vëshërsi edhe në sterilizimin e tyre të shiringave apo doreza, se ekzistoshin, duhet të ishe shumë i përgatitur në anë personale, të ishe shumë i kujdesur në sterilizimin e instrumentave, apo ambienteve, apo dhe edhe vetë personalisht duhet të ishe shumë i sterilizuar në duart me solucionet që përdorshim, që mos bëshe komplikacione. Dhe unë kam një nga kanarit e mija personale, që në personin tim kaq vjeçar nuk kam komplikacione të rrezikshme. Se ka raste dhe fatale në profilin ton, edhe me vdekje, edhe me tjera, që dim shumë një profil jon, po unë është kanaria ime personale që s'kam raste komplikacionesh, se vjetjet i prej gjithan, mundet këtë dhe përfëndimi letale, në në dekje, po mund të leshtë dhe paraliz, mund të leshtë dhe tithysh noftën, e ka plotë, shqyqyr, kjo vjerë pa tjetër me një kujdes, një përkushtim, profesional, edhe me kujdes që bëhet në pacientit. Pa tjetër. Ndërko, zoti Vanqet, ju keni qenë gjithashtu para shumë vitesh, edhe kryetari i bashkimit të sindikatave të shëndetësisë Shqipërisë. Që mund nga thoni në lidhje me këtë rol tuaj? Tashi, me zhvillime demokratike në Shqipëri, me thënë drejtën, u formohet sindikatet pambarura, me frymen që të përrasojnë dhe ma të manë përnojnë të shëndetësisë. Edhe unë kam qenë nismetar i formin sindikatet pambarë shëndetësisë i Durrësit. Dhe i formova të qytetit Durrësit në atë kohë dhe më tej, në zgjedhjet që u bën në shkallë republike në Tiranë, unë u zgjodha kryetar. Unë kam qenë kryetar i sindikatit pambarë të shëndetësisë gjithë Shqipërisë. Edhe me këtë pozicion kam pasur kontakte të nivellet maksimale politike. Duke fillu, 91-shin me Zabit Brokën ministër, Tritan Shehun, pastaj mas 92-shin ministër, dhe Maksim Cikullin, po mas Tritan Shehun ministër shëndetësisë të Partisë Demokratike. Kam në agjendimin e takimit me presidentin, Sali Berisha, etjera, dhe edhe mendimet që kemi diskutuar në atë kohë, me gjithë se nuk kanë qenë asnjëherë mendimet të njëjta me ata, palën e pushtetit, edhe problemet kanë qenë akoma pas zgjedhjeve dhe sot. Cilat mund të quheshin probleme për atë kohë dhe sot? Tashi, një nga problemet kërë që kanë kërkuar që në të njëshin, ndoshe jam i pare që kanë kërkuar këtë problem, asë një tjetë se kanë kërkuar, sindikatë kanë kërkuar, privatizimi në mjekësi, reformë mjekësi, në të njëshin, në diskutoheshin. Dhe kishme dhe programin tonë si të bëshim, si mas eksperiencë nërkotare, se në zdo shpikë, si ka gjithë bota, përëndimuar, është të bërë në Shqipëri. Kjo është e theshtë. Aplikimi, ja tyre me toë që kanë ata, ashtu të bërë dhe këtu. Por fakt është që në reformën që u banë në 93-shin në stomatologi edhe në farmacitë e tjera, nuk u zbatun ato rekomendimi që të mendojshim. Edhe sot përshemë ka njëre shpërtarur keq mund të themi që një kategori njerëzish që janë nivelli ullët e ekonomik, do të thanë, mund të themi invalidët, veteran të luftës, apo edhe këta që janë... Ishte persekutuarit politikë, pa? Persekutuarit politikë, një kategori njerëzës që janë nën kufirin minimalitetesis, këta duhet të kënë trajtim tjetër, dhe të diferencohet këta, të bëjt shërbimi një papare.
Kjo ka qenë skemën tonë atë dyshit, ka qenë skemën tonë atë dyshit, që nuk u ba. Dhe sot së ditë, kështu, kangel e hapur, pas gjithë. Po problemi është që shumë njerëz nuk i përgjigjen dot shërbimeve tona me anën financiare. Të cilët ka marrament se janë çmimet në disa zëre pune që kemi neve, marrament se, po nuk i përgjigjen dot njerëzit e thjesht. Jo në thjesht, po do të ishte janë shumë strehta ekonomik, po. Faturës. Po, tashi mas 90-s tu kanë një teknologjira të reja që s'janë ba as universitetet përpara s'bëshin. Do fillon edhe urat e porcelanit që tashi janë bërë rutinë e punës. Ne kemi bërë seminare me të huaj. Ka qenë një grup në Universitet Turke që kanë ardhur në 91-shin dhe neve urat e porcelanit i çoshin kë gjallisa në Tiranë. Ajo ka qenë para fitanishe ura porcelanit. Nuk ekziston në Shqipëri. Pastaj ushtrin laboratorët në përgjithë Shqipëri filluan të bëhen edhe në Durrës dhe në qytete të tjera. Po ka qenë shumë vështirë te s'është te këte ku është arritur tash. Po. Këto janë teknologjinë të porcelanit. Pas kemi qenë në seminare për implantologjinë që tash është suksese të jashtëzakonshme. Në implantologji. Dhe në kur kam qenë, me thënë drejtën, në seminar, kam qenë vetëm unë e doktor Kaplani kemi qenë në Tiranë atëre. Ka qenë një pedagog italian, kishte punuar edhe në Amerikë. Edhe kemi qenë, ishin gati ta t'i bëshim, por nuk kishte kushte saktuara për të arritur. Me ato vështirësitë, me thënë drejtën, u arritën, u bën të parat. Edhe Kaplani mund të them që arriti shumë të mira në këtë profil. Në këtë profil edhe tashti janë bërë mënyrë masive gjithane implantologjia, në gjithë Shqipërinë nuk ka. Pa, pa. Bëjnë edhe i përket edhe një brezi tjetër që mund të bëjnë kushdo të teknologjit të vështira. Zot Ivanqel, ju si mjek i vjetër, sigurisht profesionistja se kohë edhe ditëve të sotme, normalisht e gjykoni një dallim mes mjekve të asaj periudhe dhe të sotme. Keni një këndvështrim tuaj në lidhje me profesionalizmin, le të themi kështu, të profesionistëve të rinj? Mund të themi, unë them në mënyrë absolute, jo vetëm nga eksperienca ime, thash unë vitin e parë të punës kam qenë, kam zhvendosur drejtorin dhe të më loshë gjithë qytetin Durrësit është se koncepton do të është që një mjek i ri në vitin e parë të punës të bëj të ketë një përgjigje kaq të madhe. Po ajo shkollë i bënte shumë praktik studentëve. Kjo nuk ekziston në këto shkollat që informacion që kam unë dhe me ata që kanë bërë praktike unë dhe që shohim dhe komunikojmë dhe së të më bëzë në ri. Marojnë një masë e madhe stomatologës të në universitetet private, po nuk kanë praktikën e nevojshme. Dhe këta duhet trajnuar në mënyrë absolute, trajnuar që të njënë anë profesionale masi marojnë universitetin. Pra kanë mangësira, le themi këshu nga anë praktike? Nga anë praktike kanë poshtëligje shumë nga ja. Se anë teorike, është individuale, po anë praktike kanë nevojë. Po nuk bënë praktika da me pacient në gojë, në punë voluminose, nuk është rrezikosh dot në anën personale. Kjo është defekti më i madh. Dhe i ngel që duhet bërë një farë stazhi për ta mjekët e rinj të kualifikohen, ashtu jepen porositë udhëzime, por nuk zbatohet praktikisht që ta shohin këta mjekë të rinj pranë klinikave shtetërore, për me bërë praktikë, ose pranë klinikave edhe private, dhe të licensohen për një periodë kohë, një vjet, dy vjet, si të jetë arsyeshme, dhe të jepet, do të thënë, një garanci personale nga këta klinika ku kanë bërë praktikën. Kjo është domosdoshme që të rrisësh nivelin personal e këtij brezi. Dhe vetë kuptohet, jepet shifra, mendohet është gati 500 stomatologë vit për vit që dalin, ku fronti punës nuk është më ai që ka qenë. Nuk është më ai gjykimi për stomatologjinë
si për para, është shto shumë, numri dhe i stomatologëve, dhe i farmacistëve, dhe i juristëve, çdo ka inflacion profesional gjitha ne të shti, se shkollë. Në vërtet, dhe pikërisht për këtë doja të t'ju pyesja, kërkesa në rritje e studentëve të rinj për të vazhduar këtë degë kryesisht e indikuar edhe nga familja, të cilën e shikon si pozicion fitimprurës, pse jo për të ardhmen e fëmijëve të tyre? Tashi, ashtu ka qenë deri dje, po tashi nuk është më ashtu. Sidomos për brez deri nuk ka shkollaj, që të hynë në tregun, e stonë dhe po flasim gjuhën e biznesit dhe ne, gjithse humanitar në profil edhe kontribuojmë maksimalisht sipas betimit të Hipokratit, po realiteti është ndryshe. Dhe në këtë konkurrencë, konkurrencë personale nuk ka shkollaj. Nuk ka shkollaj. Të rinj të ecin përpara, shumë vështirë. Pra ne duhet përkushtim punë veçanës teorike që duhet të bëjnë, po duhet të punë praktike shumë. E drejt. Ka shumë mjek, unë shof mjek që kanë marrë tituj shkencor, unë njof, me tituj doktor të shkencave, Eno Qerimi, për shumë, okulistës, ka dhe të tjerë, sa dush, që kanë marrë tituj maksimal shkencor, mund marrë tituj shkencor, po duhet edhe puna praktike shumë. Ti është një profesionist i mirë pasi ke bësh me jetën e qytetarit e njeriut. Të zhvishemi pak nga profesioni mjeku dhe të dalim tashmë në atë aspekt qytetar tuaj. Unë di që ju udhëtoni shpesh, dilni shpesh jashtë kufijve të Shqipërisë. Është pasioni juaj ky apo thjesht një dëshirë? Unë kam një pasion të madh për me shku kështu me pavet e treja. Po. Kjo bëron edhe nga po të kesh një njohuri historiko-gjeografike, ato që ke lexuar nëpër libra, unë kam pas pasion historik të që në rinin time, që kur kemi qenë kalamaj, bëshim koleksion pullës, që i thoshe, pullat e shteteve. Pullat, koleksion pullat shteteve. Edhe kjo një gjallë, edhe dëshirën për të pa shtetet, që në një moshë të vogël. Një një rritur me këtë frumë kulturore, me këtë mentalitet. Dhe historiko-gjeografia më ka të rejtë gjithmonë, vile e kam kërkuar dhe si degë për shkollë, dikur, edhe këto që kam lexuar, kam qef të shikoj originalisht. Edhe unë, në çdo vend ku shkoj, unë kam lexuar paraprakisht për historinë, apo gjëra tjera gjeografi, për atë vend, edhe shkoni informuar dhe të themi. Shkoni informacion paraprak ku shkoj atje. Vile kur kam shkuar në Pragë, 10 vjetë për para, në Pragë, a i Ciceroni ishte një italian, kështë më shkollë në Italijë, qep, po ashtu, kur i bështë sa pëtje këshu, a i hapë të sytë nga i, edhe sa tha nga i di, por neve, a i që ka lezu libra, di shumë jara. I di në këta. Di shumë jara. Cilat janë shtetet që keni vizituar? Po, kemi vizituar gjithë Europën, duhe fillu nga Italija, po së pas, diskutohet, po kemi kalu në për gjithë Gjibraltarin me kroqet, ajo është otimë maj burë, mund të them, kalosht Malaga, Gjibraltarin, Kadix, Spanjës, në Lisbon, Spanjës, në Vigo të Spanjës, pas e dalës në Francë, por dhe farën të shkësht Paris, të është në për atë La Manche, të shkësht në jukë të Dovere, Anglisë, në Londër me autobus, apo shkësht në Amsterdam, është vetëm një gujitë kjo. Vedë një gujtë është bërë me këte, me kërqerat. Dhe pasaj tjera, në Amerike tjera, në Amerike. Ku që kalën më shumë brejsa nga gjithë këtë vënde? Amerika është e veçantë. Ashtu? Aja të le gjurë ma. Po, vetëm ka i gjë, Amerika është e re. Në histori, Europa është. Shumë e vjetër në monumente historike. Një orë dhe më shërë qatë të është një orë. Po që është New York, mirë Manhattan, dhe më thënë, po mos të shkosh ke qenë Rockefeller, apo, dhe më thënë, apo ke aty qendra e financëve gjithë botës, janë gjëra që po mos shkosh atje, nuk e parë, pjesë të botës. Apo, ka shumë interesantë, Amerika ka gjera pa fundë, unë kam pjenë, nuk e në deliko, kam pa New York-un, New Jersey-në, Atlantic City-në,
Taj Mahali është kazinoja e dytë mas atyre të Las Vegasit. Jëndon ka është botë shumë e pa fund, jetojnë. Dhe duke ardhur nga këto shtetet zhvilluara, pikërisht këtu në qytetin e Durrësit, ku jeni lindur, rritur, sigurisht jeni edhe në ditët e sotme, jeni pasionant të historisë, le të themi kështu dhe i arkeologjisë së vjetër. Kush është këndvështrimi juaj si qytetar për këtë qytet? Hapat që po bëna i drejt zhvillimit. Me thanë drejtë në Durrësi është mbi 2500 vjeçar. 2700, po. Ashtu, kështu që është qyteti më i vjetër, më i rëndësishëm në ana arkeologjike, historike në gjithë Shqipërinë, në shumë gjëra të tjera. Edhe të vje keq me situatën ku është, si që dojnë edhe specialistët, arkeologët. Unë për fatë kam pasë shpinë ke muret e kalasë, aty jam rritur, edhe në gjimnazë, muret e kalasë. Aty kam studiu, se aty ishë shpia ime, ke muret e kalasë. Edhe bashkë edhe motra ime madhe, aty studiojshim. Motra ime është ka studiu në Hungarinë 56 ka qenë atje, edhe ka përfunduar në Qosovë studimet farmaciste. Edhe motra tjetër është mashologe, dhe e kam fjallën që me një histori të tilë që ka Durrësi, me një buzdetit që është dopsi e veçanë e gjithë dorsarëve. Pozitë gjeografike shumë e lakmuar. Shumë e lakmuar. Edhe zona e kalmit për shemb, që ne u njohim në rini, ti kur i thuaj një djalit është po një, ora ke qenë herën kalm? Jo, s'kam qenë. Po ku ke qenë? E ke parë rivjerën? Po e kam pa. Po ti e ke rivjerën e Durrësit këtu me nder i themi në prapanicën e Durrësit këtu ke ri kalmin, ti ke shku deri atje. Qesh në Vlorë. Kemi këtu do një mrekulli, mrekulli natyrore, ashtu se ne jo që ka ndama, do të thonë, atë zonë se s'ka qenë zonë ushtarake, pasi e bllokuan, nuk lëvizte. Po dhe unë mund të them që Durrësi nuk e ndërrojmë as qytet tjetër. Është fjala e famshme e Jack Londonit që kush ka lindur pranë detit, gjithë jetën nuk ndahet prej tij. Ka qenë Jack London. Ju qëndroni besnik edhe kësaj apo jo? Unë qëndroj besnik. Nëse do të jepim mundësi. Gjithë ofertat që kam pasur, kështu s'kam lëviz nga Durrësi se nuk është. Ndërkohë kush janë pikat e forta dhe të dobta të këtij qyteti? E para njëra është historia e pafund e qytetit Durrësit. Që po të dëgjosh edhe këto komente të fundit fare që ishin për lulisht e një majt, që një pompe, që mund të ishë një pompeu i Durrësit, u gropos, është një katastrofë, do më thënë, shumë arkeologjike, shumë me madhe, e pari parushme, që kemi ndjekur nga televizor, nga gazetat, nga mediat, është nga mediat, është edhe nga media ju i ka dhënë informacione. Janë, do më thënë, vlera shumë mëdhaja, po janë të keqë trajtura. Vlera historike Durrësit është pakrahasueshme me asnjë qytet tjetër. Tjetër ka, Durrësi ka bujarinë qytetare të qytetarëve të Durrësit që nuk e ka asnjë qytet tjetër. Këtu kanë ardhur historikisht njerëz nga treva të tjera të Shqipërisë dhe janë përshtatur me kushtet e qytetit Durrësit, me atë tolerancën, që janë toleranca, mirësjellja, edhe ndihma njëri me tjetrin. Kjo ka qenë traditë e erësh mistrike. Dhe mund të themi një farë asaj traditë është dhe ardhja e madhe, e verjorëve dhe jogorëve në zonën e Knedës e fundfarë që o pritë me tolerantë, po nga qytetit Durrësit. Po është kohëtër e kanë sjellë ambientalizimin e këtyre njerëzve, me këtë kushtër e shumë vështirë. Edhe ne e kemi, i shohim për çdo ditë, qa fëshërësi ka adaptimi me këta vështë. Urbanizimin që ju është bërë Durrësit, e shini pozitivisht apo negativisht? Ndërtimet shumë të shumë katëshe, vëndë pa vëndë, apo në teoritë botërore, urbanizimin është zhvillim. Po. Shtuarja e fuqisë njerëzore është zhvillim. Po, dhe menaxhimin e urbanizimit. Si menaxhohen, kjo është gjithë problemi, si menaxhohet fuqia njerëzore. Gjithë europianët shkojnë në Amerikë, shkojnë në vatë, apo edhe në Australi, të parët kanë qenë të dënëruar
të burgosur që kanë shkuar në Australi edhe në Amerikë. Po ata e zhvilluan, Amerika ajo që është atë. Nëse si është menaxhuar ky fluks njerëzish në vendin tonë, ka gabime pa fund të dërtim. Ka gabime pa fund. Edhe koha i ka treguar që kemi gabuar shumë në shumë dërtime në menaxhimin e kësaj mase të madhe njerëzish që të aplikohen edhe të se që 92-shin, 93-shin, është një problemi, do vinë njerëzit, po këta njerëz duan të banojnë. Duan rrugë, duan... Rrugë, duan shkollë, duan shërbim shëndetësor, duan punësim, edhe duan dhe asistenca, duan që... Po së zgjidhen këto, i zgjidhe dosjeti janë, 4 po që nuk i ka zgjidhe dhe sa se dite. Këto janë debatë që bëjë 93-shin në një mbledhje të shoqatës Durrësit këtu. Janë ba debat dhe dijen se si kanë përfunduar të shqip punët. Po, po. Për të rikthyer edhe profesionin tuaj, në fakt, unë doja të ndalesha në një pyetje të fundit. Që mund të jetë më mirë për fushën e stomatologjisë, jo vetëm në qytetin e Durrësit, dhe çfarë mund të bëhet në këtë drejtim? Tashi, është një masë e madhe stomatologës që mbarojnë universitetet në Shqipëri, shtetërore, private edhe jashtë shtetit. Dhe këta janë shumë përgatitur, në anë teorike. Problemi është që duhet të bëjnë programe që të kenë edhe punë praktike këta, që të përfitojnë, të kualifikojnë, të jenë të zotë, të aftë, që të dalin në autonomë në profilin e tyre. Kjo do një praktikë pune, do dhe një vetë kontrolë, që këtë kontrolin duhet të bëjnë struktura shtetërore, apo në licencimet që bëjnë, tashi është futë sistemi kreditimit. A i shkon me një seminar atje dhe ka marrë kaq pike, kaq ashtu. Normal është jo, po duhet puna praktike direkt me pacientët, me të smurët, që të ngrihet niveli. Dhe mu më ka ngellë diçka kjo që duhet këtë shërbim gratis dhe për kategori njerëzit të caktuar. Të pamundur ekonomikisht. Pamundur financiarisht, duhet bëtë diferencimi. Atëre, si vendi fundi qeverisë është që këto operacione 1, 2, 3, 4 të rëndësishme subvencionohen nga shteti për privatin. Kjo duhet të hyjë edhe për një kategori njerëzish. Të subvencionohet nga shteti, ashtu si subvencionohen edhe banat, ilaçet në farmaci. Në stomatologji nuk ka të tillë subvencionime. Një formë është dhe kjo. Domethënë, duke subvencionuar shteti, lehtëson barrën e pagesës që bën ai individ që nuk ka mundësi financiare. Janë forma që ka mënyrë të ndryshme, po... Duhen zgjidhur. Duhen zgjidhur, koha duhet i zgjidhur. Pa tjetër. Zotë Evangjeli, ishte vërtet kënaqësi që ne bashkëbiseduam në studion e emisioni Dyra për të reshikuesit, jo vetëm nga Durrësi, por nga gjithë Shqipëria, pasi ne kemi një shtrirje të gjatë dhe të gjerë temën e të gjithë krainat e Shqipërisë. Dhe ishte vërtet kënaqësi që zhvilluam këtë bisedë, që sollëm një pjesë të jetës suaj, një pjesë profesionale, por edhe një kënd vështrim tuajin për fushën që lëvroni, po kështu edhe për qytetin tuaj të dashur. Faleminderit shumë për ftesën. Ishte kënaqësi edhe për mua që ndetëm, biseduam dhe për qytetin Durrësit ka shumë për të folur. Për qytetin dhe për njerëzit e qytetit Durrësit. Po. Ka pafund njerëz intelektual me kontribute edhe duhet të vinë gjithë të japin mendimet e tyre. Edhe bile jo vetëm, por edhe zhvillimet ekonomike, politike dhe jo vetëm mjekësore, po edhe profile të tjera, patjetër. Shumë e drejtë dhe jeni gjithmonë mirëpritur. Faleminderit. Të nderuar televizionistë, ne këtu e kemi përfunduar emisionin Dyra edhe për këtë të martë. Ne bashkëbiseduam me zotin Vangjel Zoj Aleksi, mjek stomatolog prej 47 vitesh në këtë profesion, me një eksperiencë shumë të madhe le të themi, me të cilin ndam një bisedë shumë të këndshme si për jetën e tij personale, por edhe profesionale. Faleminderit të gjithëve që na ndoqët ndajmi këtu bashkë në Upafshin.